Shpirt i Skënderbeut thot. Shpirt i Skënderbeut thot, djemtë e mi, trima ku jeni, mos mundohi më për botë, atë marrëzi e lini. Bëhuni bashkë të tërë, madhojeni miqësinë, vëllezër duke u bërë, përpiqi për Shqipërinë. Po të jini të bashkuar, është e bërë Shqipëria, dhe puna gjithë e mbaruar si do vetë Perëndia. Fortësoni dashurinë dhe bashkimin sa të mundni. Lini nakare zilin, nga e drejta mos u tumni. Bëhuni miq në mes tuaj, si është udhë e urtësisë. Mos përpiqi për të huaj, ti mërgohi marrëzisë. Njëri tjetrin doni, se kini gjithë një shpresë. Të huaj ti mërgoni, që e kanë me të pabesë. Të gjithë një gjuhë kini, dhe një besë e një mënyrë. Djemtë e mëmëdheut jeni, kini një gjak, një fytyrë. Kini besë Perëndin, gjithë qini shqiptar, edhe më Shqipërinë, si e pat dhe më parë. S'jeni grekër, as bulgar, as turq, as tjetër sini, jeni thjesht shqiptar, pse gënjehi tek e dini. Selanik e Tatëpjet është vendi i Shqipërisë. Kjo fjalë është e vërtetë, është fjalë e Perëndisë. Perëndia Shqipërinë e bëri për shqiptarët, se bëri për djallëzinë, për të liqt e për kusarët. Zoti madh vendin tuaj e bëri për ju të tërë, për fqinj e për të huaj, se ka bërë. Zoti kombet i ka ndarë edhe gjuhët me kohë, pa u dha sy për të parë dhe mendjen që të njohë. Të lësh vëllan s'ka thënë e të bësh vëlla një tjetër, që s'ka as gjuhën as zën, ta marrësh e ta vësh në vatrë. Po shtoni vëllazërinë, ecëni pas urtësisë, madhojeni miqësinë, që është udhë e Perëndisë. Hapni sytë dhe punoni të gjithë për Shqipërinë. Tjetër gjë mos kërkoni, ajo e sjell mirësinë. Dashurinë e mëmëdhethit edhe zogu se haron kur, që lëvrin në mes të gjethit e se lë folen e gur. Për liri të Shqipërisë, për shpëtim të shqiptarit, po vjen ndihmë e Perëndisë që jep dritë punëmbarit. Po ju zini miqësinë, bëhi të Zot të rroni, të shpëtoni Shqipërinë pas këtaj të mbretëroni. Kini besë miqësinë, edhe ligë mirësit, udhëzë, vëllazërinë, urtësit, ndihmë e dritë. Zoti madh e i vërtet do t'i apë Shqipërisë shpëtim e lirinë vetë dhe dritën e njerëzisë. Kështu thot shpirti i uruar, nuk e haron Shqipërinë, se për atë ka luftuar, i la nder e mirësinë. Shpirt o shpirt, ta dëgjoj zën, fjala jote poshtë zbie, bëhen gjithë ç'ke thënë. Ky është zë Perëndie, Zoti madh, Zoti vërtet, fali Shqipërisë, gjithë që duhet në jetë, se je mbret i gjithësisë. A e shihni Skënderben, mbren e mirë, trim e burr, u përpoq për mëmëdhen, pasi vdes emëri kur. Skënderbeu është i gjallë, ron e mbretëron për jetë. Kjo fjalë s'është prallë, ndaj të urtit është e vërtetë. Naim Frashëri.